それが御子に代わってはならないです。Jemi vesna, kështu që neve na vjen edhe bara ma e ronë për me përfacu sa ma mirë. Për neve si klub, që poritemi gjithë dit e ma shumë, është knatësi e jarë zakonshme që një djali Prishtinës si ledri me gjitha ato suksese që i ka arrit, pra një nesh i një fushe si që është muzika, ti bashkohet edhe një njëshi tjetër në fushën e sportit si që është klubi i basketbolit. Është kampioni Holandës, është ekipi më serioz atje. Vitin e kaluar kam pas një rrugtim shumë të mirë në FIBA Europe Cup. Kanë qenë ekip që e kanë skualifiku Mornarin, cili dini që më ndihu bo e fitoj Budusnosin kampioni Malit Zi. Ekip shumë i mirë, shumë kompakt. Përparësia të në krasim me neve është që ata ka nis ma herë dhe kam pas ma pak lojtar me komtare. Kurse ne kemi pas gjysmën e lojtarve tonë me komtare. Që që si me thonë faktori kohë i komponimit ose mos komponimit lojtarve, është ajo që nësë këshim pas qef që aty me u bo diferenca se ata i kanë një përparësi. Për ndryshe, në kushte normale, me qenë, si me thonë, 3 muj, 4 muj ose gjysa e sezonës që ka kalu edhe ekipi jonë me qenë i komponum, unë besoj që na kemi pak ma shumë kualitet se sot ata. Për idejnë, për i momenti që jemi taku herën në parë, këmë ka të regu që apë flitët për të ardhmen e sportit, që është basketbolli, unë me 100% jënë këmë po për me qenë pjesë e kësaj. Unë si fëmi, kër kemi qenë të vogël, na është dash me ndërtu koshat vetë, me shku me vjetë ciment një fanë mire, për me bo koshat dhe me pas me lujtë. Edhe drujt mi prej për, në për parkingje me Bokoqa, ato parkingje sot jenë krejt mushëna me makina. Fatmirësisht tash po kemi sala, për para s'kemi pas sala, se s'na kanë lonë me i shrydzu. Po kësha pas qef që Renia pak me gjithë një ko, mi akushtu topit, edhe për shëndetin është e mirë, edhe për të ardhmen në Kosovë, si shpërshëni edhe në përbot sportistat, edhe njerëz të fushës muzikës, po na bojnë krenar, kështu që pse jo edhe prej këtujt me nisë. Shumë faleminderit.